Restaurant Mrs. Scipione. Lo stesso venire. Oh. Tu hai anche detto originale. Originale. Scrive in bronze in argento. Socmia, coguria, lo screpsa. Credi anche scrive in argento nel bronze. Fai vedere. Zonia ne por, pati me so colli. Resum in mes, është Agustin Luka. E dhe, poi, tu është Perisa, Perisa Lini. Cosa? Ferisa. Ah, Ferisa di coca. Io cittadina sto. Sì. Cittadina originale e dervisciosos. Oh. Cicca. È morga punusi cittadinave d'Agostini. Cicca. Cittadina e dervisciosos.
Okej. Okay. Tjetër jam? Lahutën e Malsis. Dhe utën. Dhe është originale me artefakt. Kjo është qytetëria e dhërume prej Fatmir Makolli. Fatmir Makolli. Fatmir Makolli. Legendës që ka. E njo Fatmir. Këto besoj i njeni ma mirë sërë. Gzim Gaznicit. Gzim Gaznicit. Arhiva Gzimit. Po po, grëndikat. Po, grëndikat. Edhe sharpi. Sharp. Ta tjere janë sharp. Po po, po, sharp. Kaseta. Kasetat. Pa, full. Kjo është vish një pjesë. Po, këtu është një pjesë e vogël, Tina. Shumë e vogël. E koleksionit të. Koleksionit, po. Kjeni edhe veshjet. Veshjet komtare. Tradicionale e burrave. Tradito. Pusanella. 280 pata. Si cila dëmën që valohet shumë e 280 pata. Oh. Gjubleta. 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 Çdo sen është originale e marrë me dhe janë shumë të rujtë me kur gjo nuk është e punu me tash. Oh, oh. Janë krejten me veksh. Edhe veshja hasion. Hasion e po. Veshja hasit. Tjetra. Tradit e Shqipërisë. Me ato nusët që lyën komplet barbe, së e din. Po, po. Veshje tradicionale. Faleminderit shumë. Të tjera, kë, Skënderbeu, këto janë lëkurat dhis, ato na. Janë me lesh, po janë të punume, ashtë. Po, po, po. Janë të prejme, në nësisoj që do këtë dhe qështë. Thank you.